Unë mendoj që më popull amerikan vetë. Unë mendoj që amerikanëve më për kohë. Nëse pyetja është konspiracion, jo se ata e kanë Soros. Sot konspiracion e kanë sponsorizuar ligjin me zërt i kanë shtyme po. Po dhe kuvendin. Me zërt, kuvendin e kanë shtyme po. Me pak mos mos ku kanë bëj. Dash mos ndërhyj sepse e kam nuk kam as ashtu nuk kam më shumë më shumë votum shumë të cilësuar ata kur kanë bëj. Jashtë me raportin kur Tirana. Përmbyllet i them po. Jo, ke ashtu thon kështu. Ko pajtim që autokratit nuk i mjafton pushteti që e ka me legj. Pra, ai një. Është rregullat. Ndërhyn në ndarjen e pushteteve. Shkon, për shembull, ka pushteti gjyqësor gjithmonë, sidomos ka policia. Domethënë, atina nuk i konvenon ndërmjetësime. Domethënë, dën gjithmonë lidhje direkte. Ai e shkel për shembull raste konkrete. Ai ka ndërhyrë në pushtetin komunal në Kamenicë kur i ka pas 51%. Sepse dikush ka provu me bo diçka mirë, edhe ai ka thonë jo jo, të vërtetën e kom veç une, kur kush tjetër përveç meje mundet me bo mirë, edhe ka ndërhyrë nuk e kalon me realizu një reformë. Në rastin tjetër, ka ndërhyrë te sistemi prokurorial. Jo, plus ka bo një konferencë. Do më thonë, autokratit, nuk i del pushteti vetë, nuk i del pushteti vetë, e shkon edhe në Shqipni, edhe në Maqedoni. Do më thonë, autokratit një, ka instrumente, nuk ka shokë. Autokratit nuk e njeh tjetërin, e lyp dorën. Që kjo është çka e dallon gjithandej. Tash ti, okay. Kur e kanë pyet, tash kur e kanë pyet në kohën e kultit personalitetit e pyesin një në kohën e sistemit totalitar të Shqipnisë, ky thotë jo tha, na nuk jemi tha me kultin e personalitetit, veç duhet me nda tha kultin e personalitetit pej dashnisë që populli e ka për Enverhoxhën. Edhe ju çështu po thuni. E fortë. Ky autokrat nuk është po populli pedon. E ti po thua edhe shala me gashin janë duke dash ka shumë albinë. Unë thash çka thash. Ah, okay. Thash, okay, po pyet. Çka thash populli du ta urrej, se ata speshojnë ti peshet që autokrati. Jo, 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 a di çka, a di ku dalim? Ti po thu, kti duhet të ndalon ndërhyrje drejtësisë se ky e bën për të mirë tonën. Po ju çto po thu? E atër populli pse po thot? Ti, domethënë ata. Pse populli po thot? Tashim ne un çapo dha, unë më të kem bindin teme. I dashur, kur janë vendos parimet e drejtësisë. Aha, cila parimet e drejtësisë? Ata ata e kanë po parimet e drejtësisë. Arbitrariteti normalisht. Domethënë, formalisht as për të mirën teme ti nuk mundesh me macenu lirin. Nuk mundesh, ti më thon unë e di se na jena subjekte të ndome, nuk mundesh ti më thon unë e di çka u mirë për ty, rrjedhimisht po ta marr dyshin. Nëse funksionon parimi që para kësaj ndërhyrje teme, dikush tjetër e ka bë për tokë drejtësi. E do më thon ti. Okej, okay, nisa segmenti i fundit të Roma e nisim me ty. Roma e nisim me ty. Në raportin me aleatët e jashtëm sepse kjo ishte çështja kryesore që u diskutua në konferencën e LDK-s që kishte si kryefolës Edi Ramën një ditë më herët. Rama nga ana tjetër Kurti, Rama me zero probleme me fqinjet që i bie, ai i ka trashëguar ato se nuk është i ka zgjidhur gjithë ato. Shqipëria ka nuk ka të lashe as me Malin e Zi, as me Maqedoninë e Veriut, as me Greqinë pavarësisht kaluarës. Tenton të luaj një rol faktori stabiliteti rajonal me Rama me këtë, antari NATO-s e hapur Shqipëria për NATO-n me baza qoftë detare, qoftë aerore, gjithandej. Dhe nga ana tjetër, Kurti me një problem shumë të madh me Serbinë. Që po ashtu ka trashëguar, okay. Që e ka trashëguar, okay. Po pas një diskutim. Dhe nga ana tjetër që po akuzohet nga kundërshtarët se po i humb aleatët në atë ballafaçim në cilin Kosova e ka patur në vazhdimësi mbështetjen.